Më bëmë të ashtu të reshikues, në pjesën e partë programit sotëm do të flasim për krizat jo epileptike, të cilat shfaqen kryesisht në moshën e fëmijëve, por edhe të adoleshentëve. Dhe do bëmë një dalim mes këtyre krizave, këtyre ngjarjeve dhe krizave epileptike, pra që vinë si pasojë të epilepsisë. Ndërsa në pjesën e dytë do të flasim për kujdesin që duhet kemi për dhëmbët e qumështit. Një kujdes që jo gjithmonë është dhe bëhet ashtu siç duhet, sepse shpeshherë prindrit, por ndonjëherë edhe dentistët i neglizhojnë këta dhëmb, sepse i duket si dhëmb pa rëndësi, kalimtar dhe do dalin dhëmbët e rinj, të cilët do të qëndrojnë definitivisht në gojën e fëmijës. Por nuk duhet t'jetë kështu, duhet keni kujdes dhe do ta mësojmë se pse duhet keni kujdes në pjesën e dytë të emisionit. Fillojmë pa humbur kohë me doktoresh pasionare Rinon, e cila është një mjeke me një eksperiencë 10 vjeçare. Doktoresh, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Faleminderit që si të kemi në studio. Dhe ju përshëndes për emisionin. Faleminderit. Doktoresh, na thoni pak ku është ndryshimi, çfarë lloj krizash janë këto që nuk na qënkan si pasojë e krizave të epilepsisë? Këto në gjuhën shkencore, për vitesh, emrin e kanë kriza psikogjene jo epileptike. Por, vitet e fundit, për shkak të konotacion, dhe më thënë që shpreha është në qike rënd, epilepsi ose kriza, janë këthyrë duke u quajtur ngjarje neurologjike jo epileptike, sidomos të fëmit. Se të rriturit janë në epileptic seizures, thuen, të rriturit. Të fëmit, quajnë ngjarje neurologjike tek fëmijët që nuk janë epilepsi. Është më butë si shprehje dhe është pikërisht e njëjtë me krizat e të rriturve. Dhe fëmijët i kanë këto kriza të ndryshme nga të rriturit. Edhe shkaqet janë të ndryshme dhe mënyra e shprehjes dhe shfaqjes së këtyre krizave është e ndryshme. Si shfaqen këto kriza, doktoresh? Tani tek një nga krizat kryesore një nga llojet e krizave kryesore është kriza e përgjithshme, ajo sinkopi, që i bie të fikët, që e kanë kryesisht adoleshentët, e kanë dhe të rriturit, rrëzohet, dridhet me shkum nga goja, me lëvizje të pakontrolluara, me duken se janë me humbje të vetëdijes, me një episotonus të trupit. Edhe është kriza e shkurtër, më pak se 2 minuta, pas i kalon kriza, rasti, adoleshenti, ose edhe kanë dhe fëmit e moshës 7-8 vjeçare, përmendet dhe janë në regull duken krejtësisht normal. Ata humbasin komplet vetëdijen, apo janë si gjysmë të trumosur? Nuk e humbasin komplet vetëdijen, në fakt. Ata komunikojnë gjatë krizës. Mbrapa nuk mbajnë mend krizën. Kjo është kriza madhore që e kanë fëmit, adoleshentët dhe të rriturit, por tek fëmijët e vegjël kemi shumë kriza të tjera, të cilat quhen evente jo epileptike të fëmijëve të vegjël, që fillojnë që tek fëmia i vogël fare një muaj dhe deri tek fëmijët e rritur. Kanë dallim me këtë që sapo po shkruat ju, do të na bëni një kuadër përgjithshëm ku krizat jo epileptike janë kriza të cilat për shkak të një faktori të jashtëm, stresi, ankthi, një divorcë në familje, një humbje të një prindi, për shkak të stresit post-traumatik, për shkak të abuzimit psikologjik, seksual e në familje, këta fëmi e kanë këtë stres. Sepse mënyra se si bëjnë krizat, nuk të shpjegojmë më pas se si janë, e kanë këtë stres. Doja një përshkrim përgjithshëm që ta kuptonin njerëzit se çfarë janë krizat. Ja si janë. Ky stres, andaj quheshin për para krizat të konversionit. Konvertohen në lëvizje fizike. Fëmija i shprejnë në lëvizjet fizike. Dhe bën ato loj lëvizje, dridhje, lëvizje të ndryshme, mekje, qarje. Të gjitha këto janë për të shkarkuar stresin psikologjik. Me antë, ashtu dhe të rriturit. Me ato lëvizjet, kontrakturat, në më tënë, fiksimin e syve. Këto më thëmë, kalojnë në anën fizike problemet psikologjike, stresi dhe ankthi i fëmis. Por nuk janë kriza epileptike, sepse këto raste nuk kanë dëmtim të trurit, nuk kanë dëmtim në elektroencefalografi
dhe aktiviteti bioelektrik i trurit është krejtësisht normal. EEG-ja që ne bëjmë, ekzaminimi i EEG-s që është baza në diagnozën diferenciale, është krejtësisht normal. Doktore, është pakaluar te diagnoza. Ju thatë shfaqen tek fëmijët dhe tek adoleshentët. Në çfarë moshe mund të fillojnë dhe fillojnë domosdoshmërisht në fëmijëri apo mund të shfaqen për herë të parë dhe në adoleshencë? Mund të shfaqen dhe për herë të parë në adoleshencë. Dhe krizat e adoleshencës janë krizat që predominojnë femrat 80%, vajzat e reja 12-13 vjeçare, janë të lidhura me problemin hormonal, janë të lidhura me ngarkesën emocionale, me ngarkesën e përgjithshme që ka sot jeta tonë, sepse ato janë fëmi, janë 13 vjeçari, ishë fëmi, por ama duke përbalur me gjithë të ngarkesë të stresit, ato bëjnë ato krizët madhore të pnesit, psikogenic non-epileptic seizures. Këto janë krizët madhore, ndërsa fëmi të vegjil kanë qënë kur janë të vegjil fare, për shumë meket e fëmive. Kur themi vegjil fare, qa moshë? Ja, qënë nga dy, qënë një mush janë, është një mush kanë raset që kanë një sindrom një shuder. Po do ta themi me radhë, se janë disa. Ka një arsye tjetër besoj tek se fëmia një mujsh. Jo, një mujsh nuk një kur besoj tjetë çështje stresi, sa mund të jetë. Jo, nuk gjendet se ndonjëherë nuk gjendet në origjina. Po, një fëmijë për shembull që meket, marrim një fëmijë që është 2 vjeç, që meket. Ai ka stres vetë që meket fëmia. Ka një diçka që ja jep. Nuk e shpreh me fjalë. Nuk e shpreh dhe fillon qan, nuk i plotësohet një dëshirë se i merret një lodër nga dora, rrëzohet, vritet, është i pakënaqur dhe fillon e meket, bën një apnoje, e cila po të jetë e lehtë kalon shumë shpejt, po apnoja kur është e rëndë fillojnë bën konvulsione, bën hipoksi dhe fëmia bie deri në duket si kur është krizë konvulsive, po nuk është krizë konvulsive prap. Si shfaqet edhe një kur themi dridhet, atë dridhet në qan fëmia meket, nxjet, zbehet edhe fillon e bën dridhje. Kjo është forma më e rëndë. Të lehtat ja vetëm qan meket edhe ikën fryma, apne, bën apne të frymarjes. Po themi një herë në kaq apo jo, fëmijët që bëjnë meke, fëmijët që bëjnë meke e kanë predispozicion familjar. Janë në familje shëtit, thotë që ka shumë që prindrit tregojnë që edhe un jam mekur, thotë ja ti ama. Edhe domethënë ka në familje njerëz që meken. Po mekja është beninje si të gjitha krizat jo epileptike të fëmijët janë beninje. Domethënë që nuk kanë rrezik për jetën, nuk e dëmtojnë fëmin, por kur janë shumë të shpeshta, janë shumë shqetësuese për individin dhe për familjen. Pra do thotë që bën të shpeshta, nuk është ndodhur një herë dhe duhet të shqetësohet prindis, është normale për shumë qofse ndodh një herë në 2-3 vite në të rall, ka është nuk është problem. Kur duhet të shqetësohen prindrit? Shqetësohen kur bie 3-4 herë në muaj, 5 herë në muaj. Në qofse vinë të ne, të unë vinë në njerë me mjekim nga rethet, se japin dhe mjekime, japin antiepileptik direkt për të zgjidhur problemin, që nuk është e mirë, sepse në njerë i shton krizat antiepileptiku. Me gjitha të, kur janë shumë të shpeshta, ndërhym ne në kuptimin që, shiko, në këto rase në duhet të mësojmë njerëzit se si të silen me këta fëmi. Dhe njerëzit janë rrotull fëmijëve, janë dy prindrit, gjyshrit, janë mësuesët, ato edukatorët, dhe pastaj ne mjekët japim udhëzimet që s'na i dëgjojnë, nuk i dëgjojnë aq shumë. Ne dhe qëllimi këtij emisioni ky është që të përpiqemi që të dëgjojmë sa më shumë. Prandaj bëhen, por nuk janë tema të veçanta, janë smundje të rralla, mund të quajmë smundje apo fenomene. Evente, ngjarje. Ngjarje. Prandaj quhen ngjarje neurologjike, jo epileptike të fëmijës, s'është vetëm me. Janë shumë doktoresh. Janë të përhapura. Domethënë, përhapja, nëse do ta dish për frekuencën, te të rriturit është 20% e gjithë një individi që paraqitet në një qendër epilepsie. Tute neve, në një shërbim neuropediatrik, 10% e sëmundjeve janë në neuropediatri, janë këto, krizat jo epileptike, 10%. Në 100 veta, 10 janë raste që vinë me këto kriza, sepse është mekja, është, më thënë, ka ngjarje të tjera, është terrori natës, është tiku, që bën tik fëmia, janë... Po themi tik, zë thot, të sytë? Tik, bëvit, përpëllitje. Përpëllitje sytë. Po, bën përpëllitje, duke sikur është kriza, jo. Të bën, lëviz buzën, lëviz krahët, lëshon zë, edhe tiku, është një shkarkes ankthi, a i shkarkon ankthin, por prindrit, është puna, e keqja është e prindrit. Prindrit nuk e kuptojnë. Një, unë herën e fundit që ta them si për kështu, një nën më thoshte nuk e duroj dot më këtë fëmijë doktoresha, si bën këto. Dhe fëmia rinte në vend që ajo të afronte. Mënyra e të shprehur të prindësa që unë detyrove i thash zonjë, ju duhet merrni një anti anksiolitik, i thash se fëmia po ju dëgjon. Nuk e
Fëmia ishte, është fëmi, ajo, ka një stres, ka një problem. Nuk mund ta zgjidh si mjek se ku është problemi, po nënës duhet të thënë që ky fëmi nuk është se simulon, nuk është se bën kot. Prindrëve ju duken në një herë, disa nga këto lloj kriza, sikur fëmia simulon se do të arrijë një qëllim. Si naze. Që të arrijë një qëllim, nuk është ashtu. Asnjëherë fëmia nuk simulon në këto lloj krizash. Asnjëherë. Prindrit janë të padurueshëm. Në shkollë fillojnë e bulizojnë këta fëmijë. Kur ndodh kjo krizë, s'dim mësuesit të mbajnë qendrim. Në çdo lloj ambienti, çdo lloj ambienti, si edhe natën kur janë në gjumë. Natën jo, në gjumë nuk ndodhin. Në gjumë. Ndodhin ditën dhe ndodhin sidomos kur i shohin të tjerët në shkollë për shembull, kur ka shumë veta. Ndodh kjo. Domethënë mund të thuhet për shembull që është një lloj nga këto, është një sindrom shuder që fëmijët bëjnë kështu për shembull, bëjnë shuder, bëjnë kështu. Bën pak supet edhe kokën. From vin prindi, ajo bëse, e kokë. Po është më i vogël fëmia që bën shuderin. Është 6 muaj dhe në 15 muaj. Ato vinë edhe prindrit ka epilepsi, na kanë thënë, duhet një ekzaminuar, ato nuk janë epilepsi, nuk kanë ndryshimin e gjë, janë fëmijë shumë të mirë, të inteligjente dhe fëmijë, të gjithë fëmijët që bëjnë kriza jo epileptike janë shumë të mirë, po janë shumë janë detajist, janë shumë të rregullt në gjërat. Edhe sigurisht që edhe kjo është një tip i marr nga prindrit se detajist. Po janë shumë të mirë si fëmijë, edhe këta nuk janë krejtësisht normalë. Janë shumë të ndjeshëm, janë fëmijë emotiv. Të ndjeshëm, që i pasqyrojnë situatat në mënyrë të ndryshme. Dhe një nga këto është se si ai reflektojnë dhe situatave familjare. Pra insistoj të shkaqet, do të thotë që ka një, po themi, një prekje të shëndetit mendor në kuptimin që patjetër, në familje, është fëmija i stresuar, ka ndodhur diçka me këtë fëmijë. Po. Se prindit më thonë, unë jam një prind shumë i mirë, po sillem shumë mirë, është domosdoshmërisht po themi gabimin thojza i prindit apo mund të ketë një faktor jo, në kopësh, në shkollë? Ka faktor të janë, edhe në shkollë, nëse bulizojnë, por nuk mëson shumë për shembull, ose nuk ka pamje të përshtatshme, edhe në shtëpi. Edhe unë i them gjithmonë prindërve, çfarë duhet bëj thot? Ai me këtë fëmijë kur meket, për shembull, alarmojnë babai, mamaja, marrin fëmijën, i them, jo. Dhe më vëzhgoj me bishtë të syri, ti brënda e vuon, në vëzhgoj dhe më situaj mos e bë këtë se ai fillon e bën më keq. Fëmis, duhet t'i e shiko, mirë rritja, djetë, rritja e fëmis është shkencë më vete, kur i thonë. Nuk ka një formulë, fatkeqësi, se të kishtë. Nuk ka një formulë, por ama, që ti thua është fëmis, nuk e duroj do të që bën kështu, ta zëmë se janë shumë rastet të tila që kam pasur në eksperiencën time. Fëmia këtë gjë nuk e bën me qëllim. Nuk simulon. Këto janë kriza që duhet rregulluar mënyra e sjelljes. Pasi vetë prindrit çfarë hapash duhet ndjekin, ndodhin këto fenomene dhe çfarë duhet bën? Tani varet se çfarë lloje bën, se për shembull një nga këto është edhe kënaqësi e fëmisë kur masturbojnë fëmijët e vegjël. Që 2 muaj deri në 3 vjeç fëmijët po e kanë kënaqësi atë ç'bën ai. Dalemi pak se duket pak e çuditshme. Na shpjegoni. Fëmijët e vegjël masturbojnë 2 muaj deri në 5 vjeç. Po si është e mundur? Po, është e mundur. Është shkencore. Shikoj, kanë kënaqësinë për të hequr stresin. Prekën gjinitale. Fshihet ai, po, ngacmohen. Djemtë apo dhe vajzat? Më shumë djemtë, po dhe vajzat. Edhe shkon ai nga që hequr stresin, zihen 2 prindit, ai shkon dhe futet në një vend dhe të e bën atë. Në këtë rast i themun mos i thuaj, mos ja ndërprit lëre, të mbaroj dhe pastaj e fol. Ose krijon një traumë që mund ta shoqërojë gjatë gjithë jetës. Patjetër, po kjo është e njohur. Që 2 muaj kur vin 6 muaj fëmiku, di ai atë ai ka ai fëmi i vogël, si duket i krijohet një gjendje, është instinkt. Është instinkt, ndonjëherë është edhe hormonale. Por ama kjo është ekziston që në vogël në muajin 2 muajor deri në 5 vjeç. Edhe kjo, për shembull, themun mos i bërtisni fëmis. Lëre, u të doj të vej, të mbaroj atë punë, i pëlqen atia, s'ka në një, rri rahat ti, se mund qke. Në moment që po themi normal, apo është mirë që duhet të trajtuar? Krejtësisht normal, krejtësisht normal. Asë një gjë për të shqetsuar. Asë një gjë për të shqetsuar. Pastaj, në qofë se ke për shëmull të vjela ciklike, ka rase që një nga këto format e krizave jo epileptike, janë të vjela ciklike. Shumë një fëmi ngrijet në 5 të mëngjezit, ose shumë mëngjez, edhe vjelë. Fillon vjell, dhe vjell 5 ditë rresht, pastaj zvjell një muaj të tërë, pastaj prapë. Këpëse nga të rrët me një diagnoz tjetër, grip, ose që mund tjetë një intoksikim. Përveç gripit dhe gjësa... Si e dalojnë, do më thëmë. Përveç gripit dhe gjësa akute, që neve do të ekskludojmë, se s'ka temperaturë, s'ka gjëra, neve duhet jemi shumë të kujdesim në diagnozën diferenciale të këtyre krizave jo epileptike dhe fëmit. Që do të thotë kjo? Do të thotë që vërtetja e mund tjetë një kriz
pa asnjë zarar, jo epileptike, por në qoftë se janë të shpeshta, në qoftë se shoqërohen me paraliza, në qoftë se shoqërohen me si qëndron fëmija. Në njëra anë, për shembull, i bie tonus i njerëz fëmijë, vjedh fëmija për shembull. Në qoftë se lëna kontin me kokë, në qoftë se to përsëriten shpesh, sepse ne kemi gjetur me të vjella ciklike që është vënë diagnoza, kanë dalë me tumor fëmijë, shumë pak, rrallë, po ma kanë dalë me qist. Me moja, me një anomali të trurit që është një kaçorel që bëhet aty i vezëve. Kur bëhet shumë frekuente, shumë e shpeshtë. Kur bëhet frekuente, kur shoqërohet me shenjat e tjera. Sa herë mund të themi që është anormale? Do të thotë që bën në qoftë se e bën çdo muaj për një vit të tërë, për një vit të tërë, 5 ditë bën qetësohet fëmia, atëherë ky në qoftë se ka dhe shenjat e tjera neurologjike. Prandaj desha tosha që në fillim kur e fillum bisedën që çfarë është e para që bëjmë neve. Neve në radhë të parë marrim anamnezën e përgjithshme të lindjes. Nëse fëmia ka lindur me vështirësi, nëse ka një prapambetje mendore, nëse mund të ketë autizëm, mund të ketë probleme të tjera neurologjike që i mbivijen këto kriza. Atëherë bilanci është ndryshëm, nuk është e njëjtë me një fëmijë normal. Sepse një pjesë e madhe janë normal. Atëherë duhet parë që ky fëmijë ka këto probleme dhe i mbivjet kjo, ose ky fëmijë është krejtësisht normal, por ka këto probleme të familjes, të stresit, të ankthit, prap ndryshe veprohet me këta. Do të thënë, ose ka dhe raste që janë edhe me kriza jo epileptike, por janë edhe me epilepsi. Je detyruar që të shikosh kush është epilepsi, pse unë për shembull kam adoleshent që kur kanë qenë fëmijë kanë qenë me kriza epileptike. Por se ndoshta do të ndalem pak vetë tek termi epilepsi. Ka në një term më të thjesht që e përdor populli. Jo, ajo e fëmijëve, sëmundja e fëmijëve, sëmundja e tokës, sëmundja e fëmijëve. Edhe ajo e tokës. Sëmundja e tokës. Ato janë të ndryshme nga sëmundja e tokës. Ja, nuk kanë lidhje. Janë krejt të ndryshme nga sëmundja e tokës. Ose po pas ka raste që janë të kombinuar. Po një herë kombinohen. Dhe fëmijët që kalojnë të vegjël kur rriten, kujtojnë që kanë pas atë dhe bëjnë krizat të tjera që nuk janë epileptike. Ato janë kriza që janë të ndryshme, janë kriza jo epileptike. Fëmijë të tillë që kanë këto kriza jo epileptike, kur të rriten, do bëjnë një jetë normale apo do ta shoqërojnë, do t'i shoqërojnë këto kriza edhe kur të jenë të rritur? Të gjithë fëmijët që kalojnë kriza jo epileptike kanë një substrat biologjik, që thonë te ti ndjeshmëria. Duke qenë të ndjeshëm, ata biologjikisht kështu janë ndërtuar, siç janë ndërtuar të gjithë, trazhegojmë nga prindrit. Dhe në qoftë se ai bën kriza në fëmini, kriza meket, për shembull, është krejtësisht normal kur rritet, nuk ka lidhje me këtë. Në qoftë se bën këto të vjella ciklike dhe kalojnë, prap kalojnë. Të gjitha këto nuk pasqyrohen në fëmini, në fëminin e vonshme dhe në adoleshencë dhe në të rritur. Po ka disa, për shembull, disa, është një BBF, do të thënë, benign paroxysmal vertigo, që është një vertigo paroksizmale benigne. Vertigo do thotë merr marrje mendsh dhe bën sikur ashtu ajo shkon te nëna, është fëmia i vogël afrohet më merr mend 2 vjeç për shembull. Kjo kur rriten bën me migrenë ata. Zakonisht paraprihet te migrenës së të rriturve. Kjo është edhe kjo është një formë që është nga këto krizat jo epileptike. Qana ai edhe vaprohet më merr mend edhe li kështu si utuar. Edhe kjo është një nga ato format. Domethënë disa kanë ndonjë gjë kur rriten, por nuk do të thotë se ngelen. Në përgjithësi janë pa rrezik për jetën dhe pa rrezik për fëmijët normal. Sigurisht në fëmijët që kanë probleme, mbi vendosen dhe kanë shumë më shumë probleme se duhet mjekim. Durresh diagnozën thot i bëni një vizitë fëmijës, anamneza që bëhet anamneza, bëhet ekzaminimi neurologjik. Pastaj bëhet kërkohen video nga prindit. Shqyrë zoti sot prindit i bëjnë videot në shtëpi, i sjellin me celular, një pjesa më e madhe i bëjnë, i dërgojnë në WhatsApp, duke parë videon i bëjmë dhe e zhen. Bëhet dhe video e zhe, po e cila unë nuk i kap kur ja bëj se unë kam, nuk i kap dot krizat në atë moment, se nuk bën ai në atë moment. Do ti bësh e zhen, ama duke bërë e zhen e thjesht, ne shohim shkarkesat patologjike të epilepsisë. Shofim ja ka. Si funksionon, vendosni... Vendosim elektrodat në tru, në kokë, me një kapse dhe pastaj me anë të fishave në aparatur marrim potencialet elektrike të trurit. Nuk lëshojmë se thon ka korrent. E zhja merr atë që regjistron nga truri. Nuk ka asnjë rrezik për fëmijën në këtë rast. Asgjë, nuk ka jo, kur. Nuk ka kur rrezik, por nuk duhet i them prindërve. E zhja nuk ka, vetëm skaneri radiografit kanë. E zhja është si rezonanca dhe është një ekzaminim që s'ka asnjë lloj reperkusioni te fëmia. Bëhet regjistrimi elektroencefalografik të fëmijët,
bëhet në përgjithësi zgjuar por dhe në gjumë kur nuk e arrim, dhe aty shohim elementet, ajo është bën diagnozën diferenciale, është epilepsia apo s'është. Sigurisht që në këtu ka pasaj keq interpretime, ka hiperdiagnoza, ku bëhet, si bëhet, ku realizohet, të tëra këto janë. A do bërë nga ekspertët? Pa tjetër, pa tjetër, duhet bërë dhe duhet bërë mirë. Edhe nuk duhet filluar mjekim antiepileptik në asnjë mënyrë. Te unë vinë, unë i heshë mjekimet, kur vinë, por i fillojnë. Se i sjellin me idenë që ka epilepsi. Po, vinë edhe nuk del, nuk është epilepsi, është krizë jo epileptike për shembull. Ne i heqim mjekimet. A kjo është në bazë një mesazh edhe për mjekët e familjes, mos japin medikamente barna pa konsultuar me specialistë. Nuk para japin, mjekët e familjes i dërgojnë, po japin, po ka neurolog në përrethe, për shembull, ka edhe neurolog të rigur, të rriturve që merren me fëmijët. Puna është kështu që këto ne i bëjmë për të sensibilizuar edhe mjekët e familjes e mjekët e përgjithshëm. Që të edhe fëmija ka krizat të tila. Mjekët pediatër i njojnë, sepse dihet që i njojnë mje ato meket e fëmive, i njojnë të gjitha këto që thash unë një për një, nuk janë kriza që nuk ndodhin të fëmit. Por mënyra se si duhet trajtuar nga neuropediatri. Si trajtohet, doktoresh? Ashtu. Si veproni unë të rrasë? Kjo është mënyra e trajtimit. E para është njerë mënyra se si do komunikosh me prindin, pa medikamente, do më thënë, është mënyra pa medikamente. Komunikimi me prindin, komunikimi me mësusin që duhet bërë, edhe komunikimi me të tjerët që e shoqërojnë fëmijën, familjarët, të kopshit, të qerë, dhe të shaka fëmija. Kjo është mënyra e parë. Sigurisht që medikamente në krizat jo epileptike nuk përdoren. Nuk përdoren edhe neve në përgjithësi rekomandojmë terapin të psikologu, psikoterapin. Në klinikë në tokë tonë ne bëjmë neurofeedbackun, EEG feedback. Qëfar është neurofeedbacku? Neurofeedbacku është një egzaminim që bëhet, ka 20-30 vjetë në botë që bëhet, është një egzaminim në cilin neve vendosim 4 elektroda, 4 kanale në tru, në kokë, dhe bëjmë tekniku vëpamje fëmis, vëpamje ose lojrat të ndryshme, të rriturit dhe fëmi dhe bëjnë. Dhe për të rritur, a i merë feedback, do me thënë dhe mjeku shef në zhe, se si ndryshon ritmi, se si ndryshon ritmi, mua kjo më ka bërë për shtypje një jetën time, se unë nga që kam 52 vjetë që merë me zhe, kur bëja një 52 vjetë, kur bëja një zhe për para, shumë vite për para, para 90-ës, shifësha që ulej a i të bënd të zhenë dhe kishtë të rafshët, qëtësoj, flisim ne, merë frymë, shiko, bande, kur fillon e opi, dil të ritmi. Regulojnë. Ndryshojnë, po themi, rrymat në tru, në bas të imazhëve që ju i shfaqni. Edhe në bas të gjendjes emocionale, se unë nuk kam të shfaqur në imazh, unë bëja ja regjistrim të thjesht, po unë vija që rej që ndryshonte. Ta një vitet e fundit, bota e sigurisht ka studiuar këtë, dhe ka nxjerr këtë, që feedbacku është një mënyrë për të trajtuar dhe për të regulluar ritmin e trurit me imazhe dhe për të qetësuar të gjitha këto krizat jo epileptike, ankthin, depresionin, ADHD-n të fëmit janë që edhe është një nga metodat më të mira sepse është pa ilaçe. Nuk japim medikamente fëmis. Për mundet ADHD-n, doktoresh, nuk do më lini të më thonë mos të bëjmë një emision më vete për ADHD-n. Që është a thonë thjesht për teleshikuesit. Pëtuaje. Janë fëmijët që janë hiperaktiv, kanë problemet më dha, po kjo do një emision më vete. Do emision, do. Ajo do, sepse feedbacku e para gjë që qetëson është ADHD-ja. ADHD-ja është për ADHD-n, përdore gjithmonë feedback-u. Shumë e çuditshme, do të thonë, ju i shfaqni një imazhe dhe kjo janë ndronë... Janë ndronë ritmin, sepse ajo rinë 20 minuta... Sepse ju besoj zhjidhni imazhe të tila që... Imagja, ka zhjidhur dunja, janë të ardhur ato si zhjidhim ne, nuk zhjidhim, ato janë fix që aji e bën atë dhe mundohet me atë loj loje që bën dhe ndërko shikojmë nëse si ndryshon ritmi. Dhe është e lidur me kompjuterin, është një shkencore, nuk është këshu imazh koti. Edhe është ka rezultate? Ka rezultate shumë të mira, sigurisht që. Këto fëmi do të vesh në përgjithësi me psikoanalizë që thatë, me këto metodat? Ka rezultate atë qëtësojnë, i flitet, bëhet, kur janë më të rritur, 6-7 vjeç. Mos është kyçi vetë prindi, apo jeni ju si mjek dhe psikologët?
apo është një bashkëpunim mes të gjithëve? Është bashkëpunim dhe sigurisht që psikologu se edhe feedbacku mbi 6 vjeç bëhet, edhe sepse atëherë do bashkëpunosh me fëmin, nuk bëhet të vegjlit për shkakun, po deri po para moshë 6 vjeç do është familja, është gjithë ambienti ku jeton fëmia, mënyra se si ata kanë djeni, mënyra se si pyesin, nuk pyesin, sepse ajo që është sot shumë problem është kjo, që janë kjo ana elektronike, fëmija ushqehet me celular. Sigurisht janë stresante, influencojnë shumë, influencojnë sepse jo se thonë që shkakton autizmin, absolutisht jo, nuk shkakton gjë, po je mirë, po ama anën emocionale e prish të fëmija. Në qovë se ti, detyrimisht fëmijën e ushqen me një ekran për para, dhe e lë orë të gjata në televizor, pa u marrë me fëmin, sigurisht që ai nuk kupton se shfret televizori, pse s'më përgjigjet mua. Pse? Fëmia utohet, utohet edhe humbet atë dëshirën që të bëj lojra, që të merret me punët e veta, me leximin dhe ulet, është më i mangët se fëmijët e tjerë. Doktoresh, pyetja e fundit sepse kaluam çdo minutash të mundshëm për këtë pjesë parë. Nëse nuk trajtohen, çfarë rrezikesh ka? Na thoni pak fjalë për këtë. Këto lloj krizash nuk kanë asnjë rrezik, nuk trajtohen, po ato shtohen shumë dhe detyrohen pastaj të fillojnë mjekime. Qetësues. Për shembull, nëse janë kalojnë në gjendje ankthi depresioni, i japim anksiolitik. Nëse kalojnë në depresion, merren antidepresant. Nëse. Por nuk kalojnë në depresion. Po tjetër fëmijë do ta qetësosh, ai duam ta çojmë drejt depresionit, ankthit. Prindi thotë që nëse janë shumë të shpeshta, po në përgjithësi të gjitha këto situatat foshnjore të jo epileptike janë benigne. Bëjnë atë kohën e vetë, mandaj thua që është 3 deri në 5 vjeç, 15 mush, 6 mush deri në 15 muajsh, janë kanë një kohë që ndodhin, po prindi utohet, prindi nuk di se çka dhe sigurisht që në përgjithësi nuk ka në një pasoj të rëndësishme. Po gjithsesi duan kapur kohë, duhet trajtuar. Doktoresh, ju falenderoj shumë për gjithë këtë informacion mjaft interesant që dhatë për teleshikuesit. Faleminderit. Dashur të shikues, do bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare, na ndiqni vetëm pas pak. Rikthehemi në studio me doktoresh Rezata Çakon, mjekë stomatologe, e cila në nderon me prezentën e saj. Faleminderit, doktoresh. Faleminderit. Por para se të fillojmë bisedën me doktoreshën, do të ndjekim një insert mjaft interesant. Kur një grup arkeologësh gjetën mbetjet 15.000 vjeçare të trupit të një njeriu, bën një zbulim mjaft interesant. Dhëmbët e këtyre paraardhësve ishin të mbushur me vrima dhe skavrat apo kavitetet, siç e quajmë sot, ishin të shkaktuara nga të njëjtat gjëra që i shkaktojnë në ditët e sotme. Disa mikrobe të veçantë që jetojnë në gojën tonë. Zakonisht i marrim që foshnjë nga goja e nënës. Ndërsa kicat shpërthejnë, këto mikrobe fillojnë mbliten, në varësi të asaj çka ham dhe veçanërisht të sasisë së sheqerit që marrim. Disa mikrobe mund të mbashtohen shumë dhe të krijojnë skavrat. Këto mikroorganizma e shfrytëzojnë sheqerin si burim energjie. Teksa e konsumojnë, ato prodhojnë nën produkte në formën e acidit laktik. Çdo dhëmb është i veshur me një shtresë të fortë mbrojtëse që ne e quajmë smalt, mburoja e dhëmbit tonë. Por acidi i prodhuar e degradon këtë mburojë me kalimin e kohës, duke e lënë pa mineralet e kalciumit. Ky acid krijon më pas për bakteret një shtek të ri drejt shtresës së dytë të dhëmbit, e njohur si dentin. Duke qenë se nervat dhe enët e gjakut janë më në thellësi, ende nuk ndihet dhimbje. Por, nëse shtegu vazhdon për tek sa shtrese, atëherë do të fillojnë dhimbjet e padurueshme teksa nervat preken. Pa ndërhyrje, mund të infektohet i gjithë dhëmbi duke çuar në heqje të tij. Por, duke qenë se paraardhësit tan 15.000 vjeçar nuk kanë konsumuar ëmbëlsira, por kryesisht produkte shtazore, si është e mundur që kanë të njëjtat simptoma si ne? Kjo sepse ata hanin dhe zhardhok, perime, fruta të thata dhe drithra, të cilat janë të pasura me karbohidrate, që në kontakt me enzimat e pështymës, kthehen në sheqer të thjesht. E kështu rifillon edhe një herë historia nga e para. Disa njerëz janë më të prekshëm nga kavitetet për shkaqe gjenetike, të cilat mund të sillin dobësi të caktuara, si smalt më i butë, por kryesisht, problemi qëndron te konsumimi i lartë i sheqerit. Gjithsesi, në ditët e sotme si kundërveprim,
Në shumicën e pastave të dhëmbëve dhe në shumë deposita uji, përdoren sasi të vogla fluoruri, i cili ndihmon në forcimin e dhëmbit dhe zhvillimin e kristaleve të smaltit për të krijuar mbrojtje më të fortë ndaj aciteve. Dhe në rastet më të këqija, kur zgavrat janë krijuar, kemi mjete të posaçme për të mbushur dhe mbyllur zonat e infektuara. Sa më shumë sheqer të përmbaj ushqimi që ham, aq më shumë rrezikohen dhëmbët tanë. Ndaj, mënyra më e mirë mbetet shmangja sa të mundemi e ushqimeve me përmbajtje sheqeri, ruajtja e një higjiene të mirë të gojës, përdorimi i fuqës dhe fillit për dhëmbët, e sigurisht, kontrolli i rregullt tek dentisti. Dashur shikues, si anonçova dhe në fillim të emisionit, në këtë pjesë të dytë do të flasim për dhëmbët e qumshit, pra dhëmbët e fëmijëve, që shpeshherë prindrit nuk i kushtojnë shumë vëmendje, sepse i trajtojnë si dhëmbë të përkohshëm, pa ndonjë rëndësi të veçantë. Doktoresh, duhen trajtuar kështu pra? Me që janë dhëmbë që bien, mjafton pra t'i çojmë, t'i heqin kur kanë ndonjë problem të vogël, apo ka nevojë për kujdes specializuar që vetëm ju mjekët stomatolog mund ta bëni? Atëre, duhet përmend që tematika e dhëmbëve të qumshit është përmbledh kaq shumë problematika, kaq shumë nën tema. Megjithatë, në këtë minutazh të shkurtër do mundohem të kap, domethënë ato pikat kyçe kryesore që preokupojnë prindrit çdo ditë. Pa do që t'i orientoj dhe ta bëjmë më të thjeshtë juve në eksperiencën juaj mjaft e madhe që keni. Çfarë gabimesh keni hasur më së shumti që bëjnë prindrit, por edhe ndonjëherë edhe kolegët në lidhje me dhëmbëve, pra në lidhje me dhëmbët e qumshit? Po. Nga vetë emri dhëmbët e qumshit, këto janë dhëmbë kuptohet që dalin gjatë periudhës që fëmia ushqehet me gji, me qumësht, dhe ekziston ai mendimi që këto janë dhëmbë të përkohshëm dhe gjithmonë s'ka nevojë të mjekohen, nuk është e domosdoshme që t'ju kushtohet ajo për kujdesi veçantë, sepse janë dhëmbë që kanë pasardhës. Ky është një mendim shumë i gabuar dhe ne mjekët stomatolog hasemi në praktikën tonë pothuajse çdo ditë me këtë lloj mendësie, me këtë lloj mentaliteti, me prindrit që shoqërojnë fëmijët, me gjyshrit, me gjyshret, sepse shpesh na thonë që ja ne brezi jon nuk i kemi mjekuar dhe ja ku jemi, por unë do t'i thoshja thjesht vetëm një argument, megjithëse ka shumë argumenta që poshtë çdo dhëmbi qumshi, do me thënë në fund të rënjës dhe çdo dhëmbi qumshi, flë ose qëndron një dhëmbi përherëshëm që pret radhën për të dalë. Dhe në këtë mënyrë, çdo dhëmb qumshi i pamjekuar dhe i lën pas dore me patologji të gradës 3 apo të gradës 4, pa tjetër që sjell pasoja shumë të rënda, jo vetëm ke dhëmbët e qumshit, por edhe ke dhëmbët e përherëshëm. Pra, unë kam pasur raste në praktikën e përditshme që nga neglizhenca e mosmjekimit në kohë të këtyre dhëmbëve, pra kemi pasur prishjen e 3-4 dhëmbëve, prishje të thella në grade 3, grade 4, kanë krijuar probleme madhore, kanë krijuar kiste të cilat kanë prekur edhe embrionet, qeset masive të cilat kanë përfshirë në perimetrin e tyre 3-4 embrionet të dhëmbëve të përherëshëm. Pra në këtë mënyrë, ky fëmijë i është nënshtruar një ndërhyrje kirurgjikale radikale, duke hequr dhe duke sakrifikuar dhëmb qumshi, por njëkohësisht duke hequr dhe dhëmb të përhershëm. Pra, kjo pjesë e nofullës është lënë jashtë funksioni për gjithë jetën. Në qofse ka, pra, ka pasojat jashtëzakonshme, të parikthyeshme. Të parikthyeshme, pra dëmi është kolosal, është dëm i dyfisht në denticionin e dhëmbëve të qumshit dhe në denticionin e dhëmbëve të përhershëm. Pra, në këtë mënyrë, me rritjen e fëmijës, ky dëm fillon dhe vihet në duke edhe estetikisht, shikohet që ajo gjysmë nofull, ose gjysma e fytyrës është e zhvilluar normalisht, ndërsa gjysma tjetër është atrofike. Ajo pjesë e nofullës është ndjerë jashtë funksioni, sepse nofulla e merë pikërisht impulsin e rritjes në përmjet këtyre dhëmve, në përmjet përtypjes së rregullt të këtyre dhëmve. Duhet ta sjellin fëmijën tek dentisti në raste ku ka shqetësime madhore, apo duhet ta sjellin edhe për një kontroll rutinë? Pra, kur fillohet ky kontroll rutinë? Ky kontroll duhet të fillohet mundësisht që në muajt e parë të jetës.
që sepse prindi duhet të konsultohet vazhdimisht, sepse ju të gjithë prindrit i din kohën e daljes, për shumë problematikat të tjera që hasen gjatë daljes, kemi daljet me vështirësi, kemi daljet me vones të dhëmve të qumshit, prandaj prindi duhet i drejtohet mikut stomatolog që në vitet e muajt e parë të hershëm të jetës së fëmis, jo kur kanë filluar problemet madhore, sepse pastaj bëhet shumë e vështirë. Pra, kontakti me mikun stomatolog është shumë i rëndësishëm, të bëhet pa dhimbje, sidomos ato kontaktet e para, sepse pastaj fëmia e ka shumë të vështirë për të shkuar, në qofë se kontakti i parë është i dhimbshëm, fëmia sillet në një gratë avancuar, me një abces, me një heqje të detyruar, pa tjetër që ai e lidh mikun stomatolog gjithmonë e lidh me dhimbjen dhe është shumë e vështirë pastaj për ta sjellë. Turesh, kush shfaqen këto dhëmb dhe cila është gjatësia e tyre? Deri në çfarë moshe të fëmijës ato janë? Kjo është pyetje shumë e bukur, sepse këtë doja të thosha, sepse ekziston mentaliteti që këto janë dhëmb të përkohshëm. Nuk janë aq të përkohshëm sa duket. Domethënë ato dalin në një stad shumë të rëndësishëm të zhvillimit të fëmijës dhe fillojnë nga 6 muajsh dhe dhëmbi i fundit që janë kaninët janë deri në moshën 12-13 vjeçare. Pra, është një periudhë shumë e gjatë. Dhe kaninët dhëmbi qenit. Dhëmbi qenit, po. Është ndrohet në moshën 12, po ka raste dhe 13. Pra, nuk janë aq të përkohshëm sa që kanë emrin. Pikërisht këto dhëmb dalin në një fazë shumë të rëndësishme që fëmia, domethënë, që të kemi një fëmijë të zhvilluar mirë, një adult të zhvilluar mirë në të ardhmen fizikisht dhe me një dentition të dhëmbëve të përhershëm të zhvilluar mirë, duhet pa tjetër që t'i kushtojmë një rëndësi shumë të madhe për ardhësve, dhëmve të qumshit. Pra, në qovë se s'do kujdesemi për, s'do bëjmë profilaksi, për dhëmve të qumshit nuk do kemi një dentition të përhershëm të shëndetë. Të thoresh, bjen të gjithë dhëmbët, apo kanë do një dhëmbë që qëndronë? Pa, atere, dalje duhet të sqaroj këtë kohën e daljes, e shumë e rëndësishme. Dalje dhëmve të qumshit fillon nga mosha 6 muajsh që janë centralet ose prersit e parë qëndror, poshtë, që fillojnë në moshën 6 muajsh deri në 8 muajsh. Dhe ligji daljes dhëmve është që dalin gjithmonë dyshe dhe pastaj dalin dy të tjerët posimetrik në nofullën antagoniste. Në qofse dalin dy prersit, pa tjetër, ky është ligji daljes. Atere, në basi fëmija kam bërë 1 vjeç, 12 muajsh duhet të kenë dalë 4 prersit qëndrorë. Kur fëmija kam bushur 16 muajsh, kanë dalë prersit ansorë. Kur fëmija kam bushur pastaj 23 muajsh, ose afërsisht 2 vjeç, duhet të kenë dalë, ka përfunduar dalja e kaninve dhe njëkohësisht e molarve të parë. Pa fudu në kaq detaj, më intereson. Jo, është e rëndësishme që prindrit të dinë parafërsisht kohët e daljes, sepse kemi edhe dalje me vones. Dalja me vones, po. Dalja me vones. Raste që nuk dalin në kohën e dur? Ka shumë raste, sidomos këto vitet e fundit është bër pothuajse. Po dallon vet prindi apo gjithmonë është mirë të sillet te dentisti? Po, zakonisht prindrit që janë të interesuar, që pyesin bashkëmoshatarët, interesohen, kemi një stomatolog, janë të mirë informuar, e kuptojnë që diçka nuk shkon, dhe kur quhet, kur do quhet, po, dhëmbët, doktore, çfarë bëni? Po, kur do quhet një dalje me vones, kur ka kaluar rreth 1 vit nga dalja e kohës normale, mbas 1 viti, prindi vërtet duhet të shqetësohet. Kjo quhet dalje me vones. Ka zgjidhje në këtë rast, doktore? Çfarë bëhet me këtë fëmijë? Patjetër që ka zgjidhje, sepse, jo, duhet të sqaruar që mbas këtyre daljeve me vones, gjithmonë ka disa patologji, patologji kongenitale të lindura ose patologji të fituara. Janë zakonisht sëmundje gjaku, anemit, të cilat ndikojnë shumë, sëmundje të metabolizmit, si që janë sëmundje të metabolizmit që ndikojnë forcimin e sistemit kockor. Një fëmijë me deficienca në sistemin kockor, pa tjetër që të ta reflektojnë në daljen e vonesë, tek dhëmbët e qumshit. Ka shumë sëmundje metabolike të... Po, është një pasqyrë, si që quhet tamam, është një pasqyrë e gjendjes së përgjithshme të organizmit.
Pra, kur kemi një dentition normal, në kohë normale, me dhëm të shëndetshëm normal, sepse ka që dalin dhe në kohë normale, por smalti është hipoplazik, do me thënë nuk është i mirë formuar, edhe kjo prap... Duket me sys, duket, më të dalojnë prindrësi, pa tjetër që duket me sys, sepse a i smalti nuk është ashtu i shkëllqyshëm, i bardh, por ka retensione, ka pika të bardha, viza të bardha, pra ka keq formim të smaltit. Edhe mbas këtij keq formimi të smaltit, fshihen diçka, smundje metabolike, të veshkave, smundjet metabolike të lindura, të zorrve. Pra ka shumë problematika të cilat pasqyrohen tek dhëmbët, tek sidomos ke dentitioni i dhëmbëve të qumshit. Doja të theksoja pastaj që është shumë e rëndësishme dalja e dhëmbit ose e molarit të parë, që quhet gjashta, që njihet në gjuhën popullore, dhe del, quhet e tillë sepse del edhe si raditje, është e gjashta në nofull dhe del në moshën 6 vjeçare. Por duhet të theksojmë që ky dhëmb nuk ka paraardhës dhe pasardhës. Pra një herë del në nofull dhe ai dhëmb do ta shoqërojë gjithë jetën atë personin. Dhe është quhet kyçi i nofullës. Në tregoni, doktoresh, regjia ka vënë një pamje. Kush na dhëmbët është? Në e tregoni. Gjashta është kjo këtu. Kër... E tira duke që nuk ka... Pra nuk para, ka... Parar, po, nuk ka pasardhës, nuk do zëvëndsohet. Pra ne e shumë e rëndësishme. Po. Atere, doktoresh, çfar gabime shkeni hasur me prindrit dhe ndonjë koleg në këtë rast? Çfar i kam bërë këtë dhëmbë? Po, kanë ndodhur që prindrit e neglizhojnë dhe... Pra, ka pasur ndoshta një prishje... Një prishje, pa tjetër, duhet të theksoj këtë... Dhe kam vendosur të heqin dhëmbin. Që gjashta, duke dalë në moshën 6 vjeçare, aty kemi një dentition të përzier, pra kemi shumë dhëmqumshi, dhe kemi dhe gjashtën që është e përhershme. Por, te këto dhëmë të qumshit, këto janë dhëmë pa imunitet, dhe kanë filluar, zakonisht, kanë filluar prishjet, flora bakteriale, shumë agresive, dhe në këtë mënyrë gjashta, ose molari i pari i përhershëm, është prej e këtyre bakterieve dhe është shumë e predispozuar, sepse ka dhe sipërfaqen shumë të madhe, sipërfaqja për typse e këtij dhëmbi, është shumë e madhe se sa nga dhëmbët e qumshit. Pra mund të prishet mjaft lehtë. Është shumë e predispozuar për të prishur mjaft lehtë. E çfarë bëjmë gabim në këtë rast? Në këtë rast ka ndodhur shumë herë, sepse shumë prindër nuk e kanë këtë informacion, kujtojnë se është dhëmë qumshi dhe do hiqet dhe do zëvëndsohet, dhe ngulin këmbë që ta heqin. Por ka dhe shumë mjek të ri, të cilët ndodh gabimisht që e ngatrojnë dhe nuk e dallojnë që është dhëmbi përhershëm dhe i vëndarët dhe bëjnë ekstraksion. Kjo është një gabim fatal, sepse nuk del më kur dhe bëhet një dëm kolosal, sepse gjashta quhet ndryshe dhe kyçi, dhëmbi kyçi nofullës, sepse jep impulset për rritjen e nofullës, që nofulla të zmadhohet del pikërisht në atë moshë që nofulla ka nevojë për të zmadhuar, sepse kur orat e dhëmbëve të përhershëm janë më të mëdha dhe nofulla duhet të zmadhohet për të bërë gati për të pritur dhëmbët e përhershëm. Dhe pikërisht do dalin dhe dy dhëmballë të tjera mbas gjashtës, fillon del shtata, që del edhe molari i fundit, që nuk del këtë gjithë, që quhet edhe dhëmballa e pjekurisë. Dhëmballa e pjekurisë është një dhëmballë sepse shpesh herë ka shumë njerëz që janë shumë të turbut rreth këtij dhëmbi, ta heqim, s'do e heqim kur do na dali. Atëherë për të sqaruar për dhëmballën e pjekurisë gjithmonë duhet bërë një panoramex. Panoramexi është ai që e sqaron. Sepse ndodh që bën panoramex dhe shikon që nuk ekzistojnë fare këto lloj dhëmballësh. Në shumë persona dhëmballët e pjekurisë nuk mungojnë. Po. Si duket nuk janë pjekur. Jo. Ajo pse ka dalë si shprehje? Si shprehje ka dalë sepse dhëmballa e pjekurisë del pikërisht në moshën 17 deri në 30 vjeç është quhet domethënë si periudhë që mund të dali. Po del pikërisht në moshën 17 vjeç kur kalohet nga një minoren në një majoren dhe përkon me kohën e pjekurisë, po s'ka lidhje fare. Doresh, ka raste ekstreme që kompromentohet shëndeti i përgjithshëm i trupit të fëmisë në rast se
Dhëmbët e qumshit nuk trajtohen si duhet, neglizhohen, ata prishen, prindrit nuk i çojnë në kodet dentisti. Çfarë rreziqe ka për shëndetin e përgjithshëm të fëmijëve? Patjetër, dhëmbët e qumshit e thash janë shumë të rëndësishme, sepse në rast të parë është mirëshyerja. Me anë të tyre bëhet mirëshyerja. Ai shuk ushqimor që merret nga në tek një fëmijë me denticion të shëndetshëm për tipet mirë, kalon ashtu siç duhet në sistemin e tretjes dhe në këtë mënyrë përthithen gjitha proteinat, karbohidratet, kriprat minerale, kështu që fëmia është i mirë zhvilluar. Në rast të kundërt, nëse do kemi polikariese ose dhëmb shumë të prishur, do kemi mungesë të këtyre dhëmbëve, fëmia do ta eliminoj përtypjen nga kjo zonë dhe do filloj ai shuku ushqimor do shkoj gjysmë i përtypur. Do kemi një sistem nga ana tjetër, patjetër. Deformon nofullën kjo. Patjetër që ndikon, patjetër që ndikon. Sistemi i tretjes do mbi ngarkohet, do përballoj punën edhe të dhëmbëve që nuk e kanë bërë dhëmbët. Do filloj mos tretja e mirë e ushqimit, fëmia nuk do i përtith mirë kriprat minerale, fillojnë anemi të ndryshme, problematika në shëndetin e përgjithshëm. Janë shumë të rëndësishme sepse është e lidhur me fonetikën. Alfabeti jon është me shumë lëshmëri, bashktingëllorët tona janë shumë të vështira dhe mungesa e disa dhëmbëve bën që këto bashktingëllore mos arriti. Pa fëmijët nuk arrin do të artikulojnë si duhet. Të artikulojnë dhe bëhen prej ebullizmit shpeshherë. Ndikon estetikisht kur preket pjesa, sidomos pjesa vitrina që quhet. Shpesh kemi asur një jetë në e përditshme persona që thon mbaj mend në moshën 4 vjeç, 5 vjeç jam rrëzuar dhe aksidentalisht kam humbur 2-3 dhëmb dhe kam vuajtur gjithë jetën, sepse këta lloj fëmijësh pastaj mundohen që të mos qeshin, mos bashkëbisedojnë lirshëm me bashkëmoshatarët, me familjarët e tyre, domethënë ndikon në keq formimin e personalitetit dhe të karakterit. Kjo është e studiuar, domethënë që ndikon direkt në deformimin e personalitetit të fëmijës, bëhet tip më i mbyllur, më i tërhequr, thjesht vetëm nga mungesa, sepse shpesh kemi dëgjuar që thuthuqi nga bashkëmoshatarët janë bërë prej e bullizmit. Pra dhëmbët e qumshit ka një rëndësi jashtëzakonisht madhe. Tërheqin infeksionet e rënda të dhëmbëve të qumshit. Infeksionet e rënda mund të çojnë në abscese, në flegmo, abscese, ato ëntjet e mdhaja që shoqërohen me skuqje, me qelb, me temperaturë, me frymarrje sipërfaqësore, me takikardi, me temperaturë të lartë, zbeje, që pra mund të kemi një përkesim të gjendjes së përgjithshme të fëmisë deri në gjendje sepsis, sepse dihet që këto lloj bakteriesh ose ky pus mund të kalojë nëpërmjet enëve të gjakut, në qarkullimin e gjakut dhe të kalojë edhe gjendje sepsis ose të mbivendos infeksionin në organe jetësore, të shkaktojë endokardite, miokardite. Sepsis, si ta themi, janë gjithë infekcion, trupi që infeksioni përgjithshëm i organizmit. Po, gjithë rrezikshëm. Po, mund të preken veshkat, mund të preket zemra, mund të preken organe jetësore. Prandaj duhet i kushtohet një rëndësi shumë shumë e madhe. Dhe unë do theksoja fort që është shumë e rëndësishme profilaksia. Pra ti parandalojmë. Parandalimi është gjëja më e mirë. Jo t'i lëm kur të arrijë gjendja në abseset dhe në flekmone. Për është pyetja e fundit, sepse po arrim në fund të emisionit, sa rëndësi ka higjena orale? Pra higjena e gojës të këta fëmi, duhet mësuar fëmijët që të lajnë dhëmbët regullisht, ka solucionet ndryshme që shërbejnë, që të mbajnë gojën sa më të pasë? Po, higjena orale është jashtëzakonisht e rëndësishme, ju e dhatë dhe s'kam çfarë t'i shtoj insertit që dhatë ju në fillim. Është shumë e rëndësishme, sepse fëmit, sidomos fëmit e këtyre viteve, hanë ushqime të industrializuara, gjë që ne nuk e kemi pasur, ne hanim shumë perime, shumë fruta të forta. Ka të bëjë shumë e rëndësishme, patjetër sepse me hamburger, me hamburger janë ushqime të industrializuara, të pasuruara me sheqer në industrial, me lëndë jo të ushqyeshme, me lëndë të dëmshme, të cilat kërkojnë përtypje të fortë dhe në këtë mënyrë ngelin ato sipërfaqet përtypse në sipërfaqet. Sa herë duhet i lajnë fëmijët dhëmbët? Fëmijët duhet i lajnë sa herë përtypen.
Do të thot... Nuk ekziston më ai miti në mëngjes ose në darkë. Mm-hmm. Po. Sa herë përtypen, sa herë han një çokoladë, sa herë han një patatin, që unë e them me shumë keqardhje se janë ushqime që unë nuk dua fare të futen në menun e fëmijëve, por faktikisht ne shikojmë jetën e përditshme që këto janë kthyer në ushqime kryesore. Shikojmë fëmijë që han me një patatin edhe me një molto ose me një Coca-Cola që për sistemin dentar janë shumë, për shumë të dëmshme, han drekën ose han një vakt. Prandaj fëmijë duhet i lajnë dhe duhet larja në fillim duhet jetë në prezencën e prindit. Pra, sepse fëmijët nuk i kanë instiktet, nuk din t'i lajnë dhëmbët, prindi duhet i zgjedhë furçën e përshtatshme, duhet i zgjedhë pastën e përshtatshme, duhet ta shoqërojë, t'i mbaj kokën, fillimisht larjen duhet ta bëj prindi në pasqyrë që fëmia të krijojë instiktet, ta kujtojë fëmin her pas here për këtë higjienë, që shumë e rëndësishme. Në shumë vende të botës sot, higjiena orale, për kujdesja, për dhëmbët, rëndësia e dhëmbëve është kthyer në rëndësimi. Është kthyer në rëndësimi, gjë që për mua është duhet futet dhe këtu, është shumë e rëndësishme. Doktoresh, me këtë mesazh të fundit po e mbyllim bisedën bashkë. Falenderoj shumë në emër të gjithë prindërve, gjyshërve që ju ndoqën edhe shpresoj që të sensibilizohen, të drejtohen tek dentisti më një herë pas kësaj bisede. Faleminderit. Dashur të shikues, ky ishte pra emisioni për sot. Gjerasin falenderoj dy sponsorat tan, Ujin Qafshtama dhe kompaninë AV, si dhe rrjetin laboratorik Intermedica. Mund të ndiqin këtë emision të ritransmetuar të hënën në orën 4:30 të mëngjesit, goxha herët, por kryesisht për teleshikuesit që na ndjekin nga Amerika, Kanadaja, pra vendet jashtë kontinentit evropian, si dhe një orar më i përshtatshëm për të gjithë jush dhe ai i të entës në orën 11:30. Shihemi javën e ardhshme, miru pafshim.